shqetësimi është që të ngrëm organizma të cilat përputhen me kushtetutën, nuk është kërkuar asgjë më shumë se sa të qëndrojmë në instrumentat kushtetutës, çdo lloj dyzimi, organizimi paralel, apo keqkuptimi, nuk do të hidhte dritë më shumë, po do të shtonte, besoj edhe hijet edhe shtonte edhe problematikat. Nuk pres përgjigje. Unë bie në vëmendjen e tyre një problematik, të cilën mënyrën, formën dhe reflektimin duhet ta gjykojnë ata, në qoftë se është një shqetësim që ata e vlerësojnë, nuk ka nevojë të flasim as për patriotizma, as për sovranitete, kushtetuta nuk na thot gjë. Këtë do të tolerojmë e kësë duhet tolerojmë. Besoj është nga shkeljet më të patolerushme në shtetin shqiptar. Interpretimi dhe përfilimi listave, apo dhe ankimimi tyre, është përgjegjësi e secilit institucion përkatës. Gjykatës së lartë, që e cila nuk përmendet letrën e zotit Xhafa, gjykatës kushtetuese, prokurorisë e tjerë. Kuvendi i Shqipërisë ka kryer në bindjen time të plot një proces thellësisht transparent, një provë e integritetit procesit është që procesi nuk është ankimuar nga kërkush, më duket një debat post factum, pasi edhe ligjet, edhe dispozita tranzitore dhe afatet e vënë në kushtetut me data, kushtetuta flet edhe për data, që deri në datën shumë 31 dhjetor, kjo dispozit është e vlefshme më tej, nuk vlen më, në qoftë se ka evazivitet e ligjit, këto nuk janë as detyre kuvendit të Shqipërisë dhe as institucioneve përkatëse. Kjo janë atributet e ligjvënësit. Çdo pengesë që do t'i krijojë kësaj reforme, do ishte një provë e një vullneti jo të mirë.